Digital, ¿no? Sí, aumenta. Trimas, pagume, tuit, pagume. Tatime, bobo, tatime, tiki, bobo. Po, qa. Mirë. Na? 10 minut. 10 minut. Dobar dan. Ti? E, Ljubo. Ti gje, šta radiš ovde? Če, pa ka noj? Si. Mir, mir shumë, ti? Mir, qush mir, pa, mir, mir. Hajde që sos të kumë po. E, bre, po ja punaj, bre. Hajde një kofre, hajde. Jo, faleminderit, faleminderit. Ku? Drugi put, faleminderit. Ku po punën? Po ja punoj unë mikut. Unë mikut po ja punën? E, bosh, mir, valaj, a ke Ti po ja punon në pështinje smoti? Komunës, valaj. Komunës. Hajde bre një kofre, hajde se mos e stopo. Faleminderit, faleminderit, po ja shkete puna, po ja shkete. Apo? Po të pagu, me siguri i ki krejt, ha? Po, po, hajde, krejt, hajde, dhe qysh me bikofen, hajde, dhe o mikro një kosh, hajde, zdravo, hajde, falem mirë. Shko, shko e shkruje që dronë ma shpet e për presi tu, hajde. O, maru, o, për me disi, ramatize, ramatize. Mirë dita. Mirë dita. A kësh posë në sivre me kësh të dokumenta i kom të aman me registru që atë kërë? Qyre se pëta shazotën një krahe për mua. O, zot një, Urna. A i të po që s'ki dokumenta këto, ti ma s'par i rrymën se ki të pagume. Tu jenë jo, tatimet jo. Qka janë këto? Qfar data janë këto? Kuna janë të dokumenta? Pague, në mund kujt i ki? Në mund babës është. Në mund babës. Shkon, në mund shko thuj babës tënë ti, ose në mund babës tënë, qysh du shbënja, paguj që to gjana, vjen këto dhe bërë në registrimin. Ndryshe, më së më bukohë. A krejt duhet mi pagu krejt që të va? Kështë e veç regjistrimin, nej, se ani përshkoj, përshkoj, hajtë që përshkoj. Krejti pagun, më së mëpë një koma shumë. Falë. Qika Ramadan? Jev! Kako si? Dobra, dobra. Koka si ti? Dobra, fala. Bogo ljubin, që shë e kam bre? Mirë, mirë, mirë jena. Ti, që shë e mirë jene? Krejtë që lë paradica? Pa, mirë. Jenë radish? Ku boja punon? Ku e punon pak? O, rodim. Në pazar, po, s'po mujë se ramatizi. Ramatizi. Po, myti, mi dici. Ajme, ke... Mi, qenë në porodica do. E zura. Po, ne ka du kafu, hajde. U valohi, po, kom qefë, s'po më bonë, se... El, el, me lev, kreti pas kërgo, zërinë. Ako, faleminderit, faleminderit. Që shë kino? Mirë, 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 ako mirë. A, valaj, ako, e ti pak e zajtë. E, qëka Ramadane, ti po janë të mirë, mami. Bila sam sa kolo dhe za registrim. Me shrudromën, a? Da, po e qova gjonin te. Po e qova gjonin te me shrudromën për zdiho... O, bellull! Bo, nuk ma registru. Gjoli jetë. Zdravo, kako si? Mi leva që i ka drogolubin. Zdravo. E zërës, e zërinës që i ka na posë për e shikrin e. Da, kam shumica, be. A ta shkruzën dromën, a jetë? Jo, bo, nuk ma shkruzën. Pse? Ta hynë, ta simi më koni pagu më krejtë. Parejtë? Po, rryma 00 më koni. Po. Faktura rrymës. Po. E ujit e i qënë të loshe, ta dhe do letra tjera, bila e më vërtit e tha haqë ka pëmë hukë kohë, tha pëse s'ki orë, ta shpo në e këmë bërë sigurimin e krejtë ato i këmë pagu. Ka dalë, ka dalë. E, a ti lëpën ty që të shajnë ata? Ne, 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 bre. Po ja gabon kë ja ke kuptu. Gabim ati që si ja ke kuptu. Sa me e dan papiri peqat. Udri peqat, tu, a? Udri peqat, sa më to, ne treba nishtat. Jo, pe marvesh une. Pet maqiton? Baj maqiton? Shte e bilë, bre? Pet vici 2 litra. Ma të ide on. Dobër dan. Udri peqat, ne më mvrejme. Udri, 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 ajde, ajde. Ne, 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 I'm sorry, I don't understand you. Oh, really? You speak English? Yes. Nice to meet you. Me too. Really? Ew. Mere të qëton, mere. Mere të qëton. Fa. Ja pa fshirin. Selam drogolubit dhe zëritës. See you. Ciao. See you later. Bye. Ma zama kesh. A e prita burri plak me po, qef, mu bon shko. Për me bon një litër, për me shku një litër. Ah, mas poqa inë.